Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski ka shkarkuar nga detyra ambasadorin e vendit të tij në Mbretërinë e Bashkuar. Vadim Pristajko së fundmi kishte kritikuar mënyrën se si Zelenski ishte përgjigjur një deklaratë të sekretarit britanik të mbrojtjes Ben Wallace, i cili në fillim të këtij muaji paralajmëroi Ukrainën se aleatët e saj nuk ishin kompania Amazon dhe se Kievi duhet të tregonte mirënjohje për armët e marra deri tani. Zelenski u shpreh më pas se do ta falenderonte Wallace çdo mëngjes. Këtë deklaratë Zelenski Pristajko e quajti sarkazm të pashëndetshme. Vadim Pristajko ka qenë ambasadori i Ukrainës në Londër që nga viti 2020, por këtë të premte Zelenski nxori një dekret presidencial ku njoftoi shkarkimin e tij, ndërkohë që bëri të ditur se Pristajko ishte shkarkuar edhe nga posti përfaqësuesi të Ukrainës në organizatën ndërkombëtare detare.